Shqipëria do të futet në një fazë të re të luftës anti-cannabis. Krahas shpërsimit të ligjit për kultivuesit dhe trafikantët, do të ketë dhe plane zhvillimi për zonat rurale, të cilat këtë vit ndoshta për shkak të varfërisë kanë zgjedhur të rrezikojnë duke kultivuar këtë bim. Kjo është bërë ditur nga zëvendës kryeministri Niko Peleshi, pas një tryeze të zhvilluar në kryeministri, ku ishin të pranishëm dhe përfaqësues të trupit diplomatik, e cila kishte si temë luftën kundër drogës. Jemi të vendosur, ashtu si deri më tani, të forcojmë ligjin, represionin, tolerancën zero, nga gjithë atyre që kultivojnë bim narkotike dhe i trafikojnë ato në vendin tonë. Por jemi të vetëdijshëm nga ana tjetër se lufta pa kompromis redukton, lufton shkakun, por jo plotësisht pasojën. Numri 2 i qeverisë tha se policia e shtetit ka bërë maksimumin për shkatërimin e parcelave të tëra ku ishte kultivuar kjo bim. Fat ky certifikuar dhe nga ndërkombëtarët dhe që ndikojnë në çeljen e negociatave, por kjo nuk është e vetme mënyrë për parandalimin e këtij fenomeni. Të ndërtojmë një program masash, jo vetëm të institucioneve dhe agjencive të zbatimit të ligjit, por edhe të sektorëve të tjerë, të ministrive të tjera, siç është Ministria e Bujqësisë, Ministria e Shëndetësisë, Ministria e Arsimit, Ministria e Mirëqenies Sociale, agjencitë tona respektive, të cilat kanë mundësinë dhe programe të posaçme të dedikuara për të zbutur varfërinë në zonat e thella. Zëvendës kryeministri tha se strategjia e re anti-cannabis është iniciativë e kryeministrit e Rama në takimin e 2 nëntorit mes tij dhe ambasadorëve të akredituar në vendin ton, ku hodh ideja e një konference donatorësh për të ndihmuar Shqipërinë në luftën anti-cannabis. Ndërkohë në 11 nëntor, presidenti i Republikës Bujar Nishani ka thirrur Këshillin e Sigurisë Kombëtare për të diskutuar në lidhje me këtë fenomen.